e ftuar në Extra Summer, Magdula Gjemajli. Piktoren nga Gjilani do të flasim për prezentimin që ka pasur në Gjermani, një ekspozit që sa di po vazhdon tjetë e hapur, apo jo. Përshëndetje, mirë se erdhët në Extra Summer. Përshëndetje, mirë se erdhët. Fillimisht duat e dejmë si erdhët e prezentimin në Gjermani, saksisht në Hamburg, në galerinë ndërkombëtare Marzjart. Marzjart, po. Ideja për më prezentu në këtë galeri erdhë nga një kolegi imi, i cili është piktor, është Alice Sinani, i cili punon, jeton dhe punon në Zvicër. Ai ka kontakt me galeri të ndryshme atje, edhe ai veç kishte pas vendosur të prezentojë në atë galeri. Edhe unë shpreja interesim edhe më vuri në kontakt me galeristën, pastaj vetë gjërat me unë konkurova në përmes e-mailit, galeristja mu përgjegjë pozitivisht. Me qenë se ju keni qenë atje, do t'i shojmë edhe disa fotografi nga hapja dhe punimet që keni prezentuar. Fillimisht, çfarë eksperiencë ishte? Ja të kemë edhe fotografit. Çfarë eksperiencë ishte? Po, kusaj kontakte keni pas në hapje, si ishte? Po, kisha kontakte. Hapja ekspozitës ishte shumë mbreslense për mua. Galeristja na prezentoj të gjitha ta pjesëmarrësit, sa ishim 5. Na prezentoj për se cilën foli veç e veç. E kam edhe një tekst të cilin veç e kam përthyër atë të cilin ajo ka folur. Ne e dim që jetojmë në një ambient ndryshe nga ata, por pikresht kjo ishte e bukra se ato punimet e mija zgjuan shumë interesim të publiku gjerman, sepse ajo tematika punimeve të mija, duke ata e cilësonin kështu punimet e mija i cilësonin si shumë delikate, thonin se piktura ime përmbante në vetë të histori, ju bënte përshtypje shumë struktura, bile një piktorën nga Danimarka më tha se piktura jute të jepë ndjenjen që të bënd të prekësh. Disa janë shprehur se pikturat janë shumë veçanta, pysnin gjithë shka, si janë shkruar, se qëka keni shkruar e këto më rafë. Kanë të rejgjë më manë, jo shumë, se në fakt të prezentimin dërkomtare pikresh e kanë këtë rëndësi dhe fillojnë bashkëpunimet. Po përse që do të ketë bashkëpunim, apo jo, do një kontakt. Saksisht është punë e re kjo që keni prezentuar atje, është kërkuar punë e re, apo janë punime ndoshta që janë realizu ma herët? Nuk është edhe punë e re, po mendoj gjdo piktore ka për detyrë që gjatë karierës të ti të ndërtoj atë individualitetin e ti artistik. Edhe unë besoj që publiku tashmë më një me ato punimet që janë prezentuar edhe në vitin 2009 në Galerinë në Ministrisë Kulturës. Disa prej, ka punime dhe më tëtë nga e ekspozita? Ka punime edhe nga e ekspozita. Sa saksish në Gjermani, me sa punime në prezentuar? Saksish, afër 30 punime, janë bo me përshirë edhe vizatime, sepse 10 piktura janë të formatit të madhë, diku 1 meter me 80. Mandej u kërku nga galeristja më vonë të i marrë dhe disa vizatime me vete, kështu që dikun rreth 30. Nuk keni qenë shumë artist, 5 apo jo? 6 është planifiku, po njerën nga ata ishte tërhequr, kështu që 5. 5, oke. Lasin pak e saksisht të regove që ka vizatime, punime tjera, për tematikat e këtyre punime, teknikat në cilat janë punuar? Tematika vazhdojnë, kam vazhdojnë në ndërpres, po punë në fjallime në hapjes ekspozitë, thua që Magdula Gjemajli pra në pikturën në saj ka gjetur një medium ekspresiv, plot shpreje për të tërguar bendin e saj. Për të tërguar bendin e saj, po. Ju kam bërë përshtypje këto tematika ime, është kryesisht ato grafitet e mureve, të rinë tonë, shpeshere shprejhen atë mlefin e tyre, po nuk do të thotë edhe vetëm lefin, ndo një herë shprejnë edhe simpatin, por ndo një subjekt politika, po ndo një simpatin, ndo një inicialit e endrave të tyre. Në shprejnë lefin apo simpatin? Po, unë jam inspiru nga ambienti ku jetoj për herë, varsisht kanë shkru ata të rinjët, unë jë mundu një për shkru. Po, po, ka, ma shumë, ka dhe këto simbolet partive politike, ka dhe gjatë e dina pas luftës, kemi kalu në përëngjarje të ndryshme, kështë që edhe ato dyërë, si të mos e shprehin, ato kanë ndryshuar, dikur në vitin 2000, për shembull, në një parë, në të njëta dyërë, kër i kom fotografu, kër i kom përcjela atëherë, atëherë është përcjelu një porosi, kryesisht për me ndalu parkimin para dyërëve.
kurse pas disa vitesh aty ka qenë e shkruar këtu banon familja shqiptare. Kështu që do mos do ato për sjellin një histori në vete. Edhe për këta ishte shumë interesant se si kur e dërgova një pjesë të realitetit kosovar atje. Kjo nuk është hera parë që prezentoni jashtë, apo jo? Po themi jashtë Kosovës, jashtë Trojeve Shqiptare. Jashtë Ballkanit, më me thonë se është hera parë. Jashtë Ballkanit hera parë. Thuj se kjo janë prezentu shumë punime. Këtu nuk është ekspozit personale, po është një farë ekspozite, thuj se personale, se aty më ndajte në një hapsirë të veçantë. Këtë punime nuk është pak. Nuk është pak. Ato vizatimet ishin të prezentuara në një tavolini, po ata kishin interesemi shfletonin pak për farë kompleksi. Ndërkohë, për momentin, do një kontakt tjetër, për ndonjë ekspozit tjetër, do një prezentim qoftë personal, qoftë grupor, qëfar ka? Kemi plan një ekspozit të organizojmë me artistë të treva dhe në barkomtare, kështu. Me një 100 artistë me kulturat të vogla, dikon në Zvicër. Në Zvicër? Po. Ok, ka diçka konkrete apo ti është bisedimi? Është si ide fillestare, po. Me format vogël. Artistë të trevave shqiptare, po. Ndërsa për Kosovë, sa kështë ndërta për Gjilan, ndo një plan tjetër ajo? Në Gjilan e kam pasur një ekspozit në zyrët e kuvendit komunal, para një muji. Jo, në i plan të është ofër. Gjithësim, urojmë që të shkojmë punë barë, të keni prezentime sa më shumë, po patit të qka për fund, pa tjetër mund të shtani. Se këto prezentime faktur është rëndësishme dhe ajo për kraja që duhet të kena artistë. Sigurisht, kam pas për kraje nga Ministria e Kulturës në Prishtinë, edhe nga Drejtorati për Kulturë në Gjilanë, cilët i falenderoj. Gjilani pa tjetër. Pa tjetër, edhe po jo, është një mirë që ata nabesojnë edhe është mirë që të ty për krahin të rritë, se ju apim mundësi mu prezentu ma shpesh. Suksesa, pa më tjerë që ishë në ekspresanë. Pa më tjerë të dhe jo. Pas bisedës së parë dhe të vetëme, për këtë edicion, vazhdojmë.